Kërcënim me bombë në avionin Turkish Airlines, aeroplani bën ulje emergjente në Barcelonë. Kërcënim me bombë në avionin e Turkish Airlines, aeroplani bën ulje emergjente në Barcelonë. Një alarm u dha në aeroportin El Prat të Barcelonës të njëjtën mëngjes, ku një avion Turkish Airlines bëri një ulje emergjente pasi pati një kërcënim për bombë. Avioni, një Airbus A321, po operonte fluturimin të K1853 me një mbërritje të planifikuar në Barcelonë në orën 11 mëngjesit, pasi është ngritur nga Stambolli në orën 9. Pak pas uljes, autoritetet u informuan për një kërcënim me bombë, gjë që çoi në aktivizimin e menjëhershëm të protokollit të emergjencës. Sipas një deklarate të AENA-s, për shkak të një kërcënimi u aktivizuan protokollet e kërkuara të sigurisë, ndërsa u vure se forcat e sigurisë po vlerësojnë situatën. Në të njëjtën kohë sqarua se kërcënimi i supozuar nuk ndikoi në asnjë mënyrë në funksionimin e aeroportit. Pas uljes së sigurt, shërbimet e emergjencës vazhduan me zbarkimin e gjithë pasagjerëve dhe filluan kontrolle të hollësishme brenda avionit. Sipas mediave spanjolle, 2 avion luftarak u ngritën dhe shoqëruan fluturimin e Turkish Airlines deri në uljen e tij, një pjesë e masave të sigurisë të parashikuara në incidente të tilla. Hetimet janë duke vazhduar, ndërsa deri më tani nuk është njoftuar nëse janë gjetur objekte të dyshimta në avion.